Ei, Filip! Filip, ne smi se kušivati z Anu, ti nesi za dosti dobar za Julu. Ne smi se kušivati s Anu, kako mi smo se pogovorili. Ja, ljubeta se te nije. Por favor. Si vede? Ja. Non mi sento che sono lì, sono scuola, full dopo giù. Ne puoi giù con Evan, eh? Però se ne sono se c'è prestola, a me mi ha fiono. Io sono Ono. Cioè che sei Ono? Non si può mettere. Joj, mi nas gospodinstvo pišemo. Kaj ti že v šolu hodeš? Ja, še pa sem 11. Tako moš v šolke pa prijateljce. Seveda. Čez noč bom spekla najboljše mofine, bo lahko pridete jest. So dobro rejene. Kaj? Mislila sem pitati, če moja dober apetit. Ne, že kaj se nora delaš? Ono, tu si ti! Ja. Ne zgledaš najbolj zdravo. O, fuj, kaj me grde borbe si. Moj, bok, meni sem išla.
Oh. Jo, anë qaj, qivot e papuga në drëgujshë. Okej, okay. Hola. Mizika. Ja, kësë të gjemë një që vite? Po, një që posebë në nga qist vrede. Së bërë qaj, dosti qaj në pijen, po të vërëm në dinë se të shirëm të tu? Jo, mogu që për mogu. Mogu që? Jo, lako pa të në rëqinë kësë specialisti sa më bëzë për qakat. Ja, prasëm. Ok, sa më bërëm në vërë për. Ja, prvi dvesti termin je na decembro. Decembro. Ja, decembro 2016. Kaj je lešnična zasebnost in njih to ti hiše? Lopov more, hal se res moč. Se ne žvilo, ko se ti vzaj se ne vidi, zdaj lahko delam kaj čej. Zasetek se boš oni upravičijo. Ana, iskreno mi je žal. Ajo? Ajoj, gledaj se ruke!